në bisedime, kam shkuar me gjithë dispozicionin tim për të arritur një dakordsi që opozitat përfaqësoi nga një kandidat. Pala tjetër më vuri përpara tavolinës statutin e 11 dhjetorit, dhe ose unë duhet njëja statutin e 11 dhjetorit, ose demokratët nuk u bëkan bashkë. Se kush është statutin fuqi i Partisë Demokratike, kemi një vit e gjys e nuk e kemi zgjidh akoma. Dhe nuk do ta zgjidhja unë me zotin Paloka për 3 javë. Ajo që unë dhe zoti Paloka do duhet zgjidhnim ishte si shkojmë me një kandidat të përbashkët. Unë shkova në bisedime me këtë objektiv, për fatkeq pala tjetër erdhi me objektivin që unë të njëja statutin e 11 dhjetorit. Ndërkohë që kisha paraemëruar që nëse ndodhte kështu, bisedimet dështonin që panisur, ishin të dështuar. E kuptoj, zoti Zhej, kush ka faj në këtë rast? Tani, sipas rrëfimit që ka... Ai që vuri kushtin apo ai që nuk e pranoi kushtin? Sipas rrëfimit zotit Bardhi, tashi duhet të shohim rrëfimet, do të dëgjojmë të gjitha kampanën. Po. Sipas rrëfimit të zotit Bardhi, do thotë që negociatat u blokuan apo u shkatruan në momentin që Paloka me udhëzimin e Berishës kuptohet ka kërkuar njohjen e statutit, pra si thua të bëhet de facto një bashkim në një proces paraelektoral dhe pastaj elektoral në një statut të vetëm përbashkues. Në fakt në